Performanca e dobët e ekzekutivit të BDI-s në qeveri, shkalla e ullët në investimet kapitale, arsim, ekologji, infrastrukture kështu me radh, ishin vërejtjet e grupit e zjarit nga manastiri drejtuar ekzekutivit të BDI-s. Ndërkaq në kryetari BDI-s Izet Mexhiti, para qytetarëve të manastirit u shprese mëtej, më nuk mund të heshtim për diçka që nuk është në rrugën e drejtë. Pra do të ngrem zërin që kjo ekzekutiv sa më shpejt të ndryshon dhe në vend të këtij ekzekutivi të vinë jo ne. Jo të bëjmë zavendësimin e artan grupit me Izet Mexhitin apo cili do tjetër këtu. Dhe është mirë të atakojnë qytetarin, sepse këtë që e flasim ne është zë i qytetarit, zë i militantit, zë i aktivistit të Bashkimit Demokratik për Integrim. Pra ne duam të ndërtojmë një vlerë të hapim debat mbrenda neve. Pse kaq pushtet dhe pse kaq punë? Pse vazhdimisht flasim për infrastrukturë, për koridore, ndërsa koridoret bëhen në anën e palës Macedone, në Maqedoni, domethënë në vend banimet Macedone. Llogari dhe përgjegjësi për punën e tyre kërkoi edhe sekretari organizativ i BDI-s Blerim Bexheti. Sipas tij, funksionarët e BDI-s nuk duhet të fshihen prapa figurës Ali Ahmetit. Të gjithë së bashku të kontribuojmë që vlerat demokratike, llogaridhënia, puna të jenë udhërafisi joni në përditshmëri dhe jo të fshehemi pas figurës së kryetarit Ali Ahmetit. Ministra, drejtor, deputet, kryetar komunash dhe gjitha nivellet tjera duhet përgjigjen dhe t'japin llogari për besimin e dhënë edhe nga partia, edhe nga qytetarët dhe gjithë bashkarisht të bëjmë më të mirën e mundshme për shqiptarët në tërsi. Edhe nga grupi i zjarit do të vazhdojnë me aktivitetet e tyre në teren për të shprehur paknaqësitë e tyre rreth ekzekutivit.